Përshëndetje të nderuar shikues, jemi takuar në minutat e ditarit informativ në RTS Gjirokastra, ku ndër të tjera sot do të ndiqni. Gjirokastra është zgjuar nga zhurma e avionëve të vegjël. Nga sot, pista improvizuar e aerodromit do të vjetë në funksion për të gjithë ata që dëshirojnë të vizitojnë qytetin e Gurcë nga ajri. Në pikën doganore të Kakavijes, lëvizja ndërkufitare vijon të jetë e kufizuar, ndërsa në fuqi deri në datën 7 qershor mbeten të njëjtat rregullat. Edhe na zyrtare bëjnë me dije se në 24 orët e fundit është shënuar një lëvizje prej 1285 shtetas. Zona muzeale Gjirokastrës mbar thesare të pazbuluar arkeologjik dhe historik. Përfaqësues të Drejtorisë së Kulturës në Gjirokastër kërkojnë pjesëmarrjen e specialistëve arkeolog në projektet e realizuara në pjesën historike të Gjirokastrës. U çel sot në pazarin karakteristik një ekspozitë arteve figurative nga të rinjtë të qytetit që kanë pasion pikturën dhe prej vitesh ndjekin kursin e pikturës në Qendrën Kulturore Fato Berberi. Në të u prezantuan 17 punime të krijuara së fundi prej tyre. Ju njërim tani më gjerësisht, Gjirokastra është zgjuar sot nga zhurme avionve të vegjël. Nga sot, pista improvizuar e aerodromit do të vjetë në funksion për të gjithë ata që dëshirojnë të vizitojnë qytetin e Gurcë nga ajri. Më në fund pas shumë vite shqetësi, Gjirokastra zgjohet nga ajri. Avion të vegjël kanë aktivizuar pistën e aerodromit të Gjirokastrës, një ëndër që më në fund realizohet në qytetin e Gurcë. Thjesht për vëndje në pun dhe fillimin e jetëzimit pas 30 vjetës të aerodromit të qytetit. Kemi punuar për një kod gjatë si pushtet vendore dhe së bashku me dërmarim e shërbime publike në i fakt në i ko rekord. Kemi punuar për rikthimin e kësaj fushë të lënë ares thash për 30 vite në aerodromin e qytetit që do të shërbej sigurisht për turizëm, për aktivitete sportive dhe si një nga polet atraktive të qytetit. I am talking about organization here is like in Europe. Nuk është hera e parë që vi në Shqipëri, kjo do të thotë se Shqipëria më pëlqen. Unë kam rreth 45 vite që jam përkushtuar pilotimit të këtyre aeroplanve. Sot kemi ardhur këtu nga disa vende. Gjirokastra nga qielli duket fantastike. Kemi ndërmend që në vazhdim, në bashkëpunim edhe me kolegët nga vendet të tjera dhe bashkinë e qytetit tuaj, Gjirokastra të jetë një nga pikat e itinerarëve tanë. Weather condition and mountain and very nice natural here. Në fund të ditarit informativ do të ndiqni një material më të zgjeruar mbi aktivitetin e sotëm në fushën e aerodromit. Vijojmë me të tjera informacione. Eci me të tjera informacione, në pikën doganore të Kakavijës, lëvizja ndërkufitare vijon të jetë kufizuar, ndërsa në fuqi deri në datën 7 qershor mbeten të njëjtat rregulla. Të dhënat zyrtare bëjnë me dije se në 24 orët e fundit të shënuar një lëvizje prej 1285 shtetas. Pika doganore Kakavijes vijon të mbetet e mbyllur për sa i përket lëvizjes ndërkufitare, tashmë e shtyrë deri në datën 7 qershor. Ndërkohë, në këtë pikë doganore vijojnë të jenë aktuale të njëjtat masa që janë në fuqi prej fillimit të pandemisë, ku aktualisht nga kjo pikë, duke filluar në një orar zyrtar prej orës 6 të mëngjesit deri në orën 6 të mbasdites, kalojnë vetëm 400 persona, duke përfshirë në këtë numër edhe punonjësit sezonal. Për këtë të fundit, lëvizja ishte parashikuar në fakt deri në datën 30
31 maj, por rështyr deri në datën 7 qershor, çka do të thotë që punonjësit sezonal vijojnë të lëvizin. Krahas tyre vijojnë që të lëvizin edhe ata shtetas të cilët kanë leje qëndrimi, por njëkohësisht edhe ata shtetas të cilët jetojnë dhe punojnë në Greqi. Kundrejt rregullave të cilat janë kryesisht pajisja e PFL-s, por njëkohësisht edhe vaksina e anti-Covidit, gjithsesi edhe testi që bëhet aktualisht në pikën doganore të Kakavijës. Ndërkaq burime zyrtare nga kjo pikë doganore bëjnë me dije se përgjatë 24 orëve të fundit janë shënuar në hyrje-dalje një lëvizje rreth 1280 shtetas. Sipas të dhënave në hyrje janë regjistruar 637 emigrant, ndërsa në dalje rreth 648 shtetas. Mbajtja e kufijve ende të mbyllur me shtetin grek, teksa është çelur edhe sezoni turistik po vështirëson grupet e interesit për lëvizjet ndërkufitare, ndërsa ende nuk ka një vendim konkret mbi hapjen totale të pikave doganore me këtë shtet. Bashkia TPLN ka akorduar fond shtesë për të ndihmuar familjet në nevoj që janë në pjesë e skemës së ndihmës ekonomike. Në këtë bashki, numri i familjeve që duan të jenë pjesë e kësaj skeme ka ardhur në rritje. Pranë bashkisë të Pelenës, numri familjeve që duan të drejtohen me ndihmë ekonomike është gjithnjë në rritje. Për këtë arsye, përveç skemës së ndihmës së pikëzimit dhe fondit 6% të akorduar për të ndihmuar këto të fundit, ky institucion ka përcaktuar me vendim të Këshillit Bashkiak një fond shtesë me qëllim përfshirjen e sa më shumë familjeve. Kjo nisur edhe nga gjendja e ulët ekonomike në këtë qytet. Ndihma ekonomike për majin prill 2021. Në skema e pikëzimit është 221 familje, në fondit 6% është 22 familje dhe në fondit tona të bashkis janë 66 familje që përfitojnë ndihmë ekonomike. Këto janë numri familjarve, do me thënë në total është 309 familje. Në skema e pikëzimit dhe 6% që vazhdojnë dy fishimi ndihmës ekonomike që për i muajt janar dhe në vazhdim. Kërkesa ka, familje në nevojë, dhe me thënë që janë të papunë, vazhdojnë kërkesat, po përfaqëse me këtë fondin e bashkisë që ka caktuar kryetari i bashkisë për shtresën në nevojë, them se i bëjmë atë përmbylljen e, dhe me thënë, të aplikantëve që kërkojnë ndihmë ekonomike. Pranë bashkisë të Pelenës vijon të jetë aktuale papunësia e lartë, për shkak edhe të mungesës së bizneseve private. Zona muzeale e Gjirokastrës mbart thesare të pazbuluar arkeologjik dhe historik. Përfaqësues të Drejtorisë së Kulturës Gjirokastër kërkojnë pjesëmarrjen e specialistëve arkeolog në projektet e realizuara në pjesën historike të Gjirokastrës. Gjatë punimeve që janë kryer dhe kryhen, në zonë muzeale po dalin në dritë element arkeologjik dhe historik të pazbuluar më parë. Raste konkrete janë hasur gjatë ndërhyrjeve për kaldrëmin karakteristik në zonën e pazarit, si dhe muri antik i zbuluar para disa kohësh, gjatë punimeve për parkimin në Toksor. Specialisti pranë drejtorisë rajonale të trashëgimisë kulturore, Vaso Polo, është prehur se gjatë këtyre ndërhyrjeve, duhet jetë prezent një arkeolog për të monitoruar situatën dhe duhet të rritet vëmendja ndaj këtyre gërmimeve. Drejtoria Gjirokastër, si supervizore e punimeve që kryen në Gjirokastër dhe më gjërë, në punimet që janë bërë në kaldrëmin e Gjirokastrës, ka të gjitha evidentimet që janë bërë, janë fotografuar dhe janë konservuar. Në të gjitha rastet atje ku kanë dalë mbetje arkeologjike të vjetra, të cilat kanë pasur vlera, në bashkëpunime me institutin, ne i kemi verifikuar të gjitha. Ato, çdo njeri mund të t'i vejë dhe t'i shikoj të instituti për të gjitha këto rastet e para. Firma e cila mirët me zbatimin e punimeve, është në këto kushte është detyruar të prenotoj një arkeolog të licencuar i cili duhet jetë prezent në kantier në të gjitha punimet për evidentimin edhe të rasteve më të vogla të mbetjeve arkeologjike. Në kaldrëmin e Gjirokastrës problem të tilla raste janë gjetur te pazari në disa vende në punimet që janë bërë dhe këto janë identifikuar. Gjetjet janë 400 vjeçare, të paktën ato që kemi gjetur ne janë 400 vjeçare. Rreth 400 vjeçare, ato do të caktohen nga specialistë për kadrës për të vetëtuar pikërisht datën e ndërtimit të tyre.
Zona muzeale Gjirokastrës është një thesari pazbuluar, ku gjatë çdo punimi janë evidentuar zbulime me vlera historike dhe arkeologike. U çel sot në pazarin karakteristik një ekspozitë arteve figurative nga të rinjtë të qytetit që kanë pasion pikturën dhe prej vitesh ndjekin kursin e pikturës në qendrën kulturore Fato Berberi. Në të u prezantuan 17 punime të krijuara së fundi prej tyre. 8 të rinjtë që ndjekin kursin e pikturës në qendrën kulturore Fato Berberi prezentuan punimet e realizuara gjatë vitit të pandemis në ekspozitën me titull Let's do what we love and do a lot of it. Në 17 krijime me lapse penel të bini në sy, peisazhi dhe natyra e qetë të punuara me pasion prej tyre. Janë tre makina bardezi, kryesisht janë të punuara me lapse, po kanë në to dhe pastel. Janë frumëzuar nga pjesa e retros, janë makina të retros, një prej tyre që të punuar do dikut e një muaj. Kjo është një nga ekspozitat e fundit për këtë sezon veror të kurset të qendrës të pikturës. Ishte një emocion e papar duke përfshirë dhe mësuesit që na shpërndave neve certifikatat. Gjithashtu do thëa që unë kam anë të ekspozit me punime të rjasë, pa tjetër në rrymën e bëjrave akrilik, si që am gjithmonë. Dhe shpresoj që kjo mos jetë fundi edhe për mua, po të vazhdojmë gjithmonë mëtej, pavarësisht se mbarojmë shkollën si vjet. Un kam shumë kohë në këtë kurs, por kjo ka qenë ekspozita ime e parë. Kam sjell disa punime të cilat janë bardezi, kam preferuar që të sjell, domethënë në sytë të ftuarve të gjithë mënyrën se si dritia formohet dhe atë kënaqësi që të jep kur e shikon. Faktikisht nuk e prisja që puna ime të kishte kaq shumë pëlqime, sepse tërhoqi goxha vëmendje dhe e gjithë merita, domethënë, do t'ja kaloj profesor Gazit, i cili me të vërtet me shumë durim më ka mësuar deri ditët e sotme, për të paraqitur dhe për të dhënë punat të cilat unë i quaj me të vërtet të mrekullueshme dhe ndihem shumë mirë për to. Për artistët e ardhshëm u shpërndan edhe certifikata e motivacionin për frekuentim të rregullt të kursit të pikturës për periudhën shtator 2020 qershor 2021, si dhe pjesëmarrës në ekspozitën e sotme. Që kjo mos të jetë thjesht një dëshirë, po të jetë një mendim i këtyre artistëve të rinj për të ardhmen. Domethënë të ndjekin se disa prej këtyre janë vërtet shumë talentuar dhe të ndjekin Institutin e Arteve ose Akademinë e Arteve që quhet sot. Dhe mos t'i jetë thjesht një dëshirë sa për kohën e shkollës 8-vjeçare dhe të mesme. Qyteti ka nevojë për artistë, sa për këtyre janë vërtet shumë të talentuar. Emocionuar me thënë të drejtën, se këta mua gjithmonë më kanë impresionuar shumë në këtë sensin më të mirë të fjale, sepse dhe këtë ekspozitë ata një pjesë të punëve i kanë punuar dhe në shtëpi, sepse ka qenë kjo pjesa e kësaj do të pandemisë, por që fal pasionit, dëshirës dhe këto gjitha u realizuan. Unë i uroj më të mirën këtyre, se një pjesë e tyre nuk do jenë më pjesë e kurse, sepse do ikin. Jeta dhe koha bën punën e vet, po megjithatë unë mendoj se këta kanë lënë një gjë shumë të mirë, si për veten e tyre, po ndoshta edhe duke i lënë dhe një gjë të vogël qytetit me punën e tyre. Një lidhje fantastike midis njëri tjetrit, na kanë surprizuar në fakt jo vetëm tek kjo ekspozitë, por edhe tek të tjera që kanë çelur. Fëmijë të shkëlqyer në mësime, qytetar shembullor kudo që janë, të talentuar pafundësisht shumë. Dhe ne në fakt jemi me fat që i kemi pra nesh dhe që japim kaq mundësi sa që ata të kënaqin qytetin, moshatarët, neve vetë dhe të gjithë të tjerët që vizitojnë dhe kënaqen me punët e tyre. Ndërsa drejtoresha e drejtorisë arsimit në bashkinë Gjirokastër, Doriana Demo, premtoi mbështetje në vazhdim në realizimin e ideve që kanë rezultuar surprizuese. Si përfaqësues e bashkisë, unë ju garantoj që nga ana e bashkisë Gjirokastër, nga drejtoria e arsimit, do keni mbështetjen maksimale për promovimin e fëmijëve, por edhe në idetë tuaja, se unë kam parë që juve nuk ju shterojnë asnjëherë idetë, jeni gjithmonë surprizues dhe çfarë do lloj kërkese apo ide që të keni, unë ju jam mbështetje maksimale. Ndjekim materialin e zgjeruar mbi aktivizimin e aerodromit në Gjirokastër.
Më në fund pas shumë vite shqetësi, Gjirokastra zgjohet nga ajri. Avion të vegjël kanë aktivizuar pistën e aerodromit të Gjirokastrës, një ëndër që më në fund realizohet në qytetin e Gurt. Më në fund forumi, pas një lufte ku dhjum 30 vitesh, arritëm dhe realizuam sot që të ulim avionet në aeroportin ose në atë që quhet, si ta themi, pjesën më të bukur të Gjirokastrës dhe qytetit, ku në bashkëpunim me bashkin, duhet ta themi, me pushtetin vendor, ne realizuam domethënë një spektakël të mrekullueshëm. Gjëja që më ka bërë përshtypje isha adrenalina që sot më dhuroi, jo vetëm ulja e avionave, por edhe miqësitë që ngrihen midis vendeve të tjera, të cilët na preferuan dhe menduan që ne kemi një vendim të drejtë për të bërë disa gjëra të bukura, për të krijuar një infrastrukturë të këndshme që nesër dhe ashtu siç kemi menduar të jetë një shkollë e vërtet e mirëfillt këtu në Gjirokastër, ku këto sigurisht përfitojnë gjithë qyteti, përfitojnë të gjithë njerëzit. Ju bëj edhe një herë thirrje njerëzve dhe ata që duan dhe kanë dëshirë të na mbështesin, t'i lënë më njanë burokracitë, le të luftojnë bashkë me ne për të realizuar diçka më të bukur, për të bërë diçka më të mirë për qytetin ton, që edhe ne, si gjithë vendet e tjera, t'i kemi qiejt e hapur, dhe kjo ishte dëshira që juroj të gjithë qytetarëve të mi që nga sot e tutje le të bëjmë pjesë e kësaj kënaqësie që ne na dhuron ky aerodrom. Më lejo të ta precizoj që nga 1927 ky aerodrom ka patur jetë. Ata që janë dhe dashamirës të letërsisë do të shikojnë që është subjekt i shkrimeve të Kadares për aerodromin e qytetit. Jam shumë i gëzuar që e shikoj zanafirën e rilindjes e këtij qyteti. Por uroj që kjo të marrë jetë edhe të bëhet tamam aerodrom. Kjo është një përpjekje infantile për të rizgjuar. Pilot jo vetëm nga Shqipëria, por edhe nga trevat shqipfolse, kanë udhëtuar mbi Gjirokastër mëngjesin e sotëm duke shijuar bukurinë e qytetit të Gurt. Thjesht për vendjen në punë dhe fillimin e jetëzimit pas 30 vjetësh të aerodromit të qytetit. Kemi punuar për një kohë të gjatë si pushtet vendor edhe së bashku me ndërmarrjen me shërbime publike. Në fakt, në një kohë rekord, kemi punuar për rikthimin e kësaj fushë të lënë ares thash për 30 vite në aerodromin e qytetit që do të shërbej sigurisht për turizëm, për aktivitete sportive dhe si një nga polet atraktive të qytetit. Kemi hasur vështirësi, edhe sot në këtë ditë sërisht kemi patur problematike edhe me pjesën e burokracisë së bashku me aeronautikën shqiptare. Unë falenderoj Renisin personalisht, me çunat, me gjithë mbështetjen që na kanë dhënë, e bëm realitet në fakt edhe sot, edhe si ditë e parë testimit, kemi disa avion të cilët po ulen dhe po çojnë në aerodromin e qytetit. Ne do vazhdojmë ta çojmë në standarde të duhura në fakt, për turizëm, për sport, për aktivitete. Është ajo që kemi thënë, ky qytet i ka të gjitha, janë pjesë në aktiviteteve ne do mundohemi edhe po e bëjmë në fakt. Kemi filluar të bëjmë disa aktivitete dhe si një nga polet e rëndësishme të zhvillimit të këtij qyteti, patjetër është edhe aerodromi. Ndihem vërtet i lumtur edhe me adrenalinë në fakt, si një nga personat që e testova. Aktivizimi i aerodromit sipas kryetarit të bashkisë Flamur Golemi do të jetë një dritare për të gjithë ata vizitorë vendase të huaj që do të arsyejnë qytetin e UNESCO-s nga ajri.
janë përgjegjës për operime aerore në këtë event. Synime kemi që ta zhvillojmë këtë aeroport me aktivitete kombëtare edhe ndërkombëtare në të ardhmen, me shpresë një ditë do të kemi fluturime direkte nga Prishtina për në Gjirokastër, edhe nga destinacione tjera. Mirë po, është një objektiv shumë i lartë, po gata datë janë isëm që nga sëtë. Ta shpresojmë që në të ardhmen do të realizojmë këtë me përkrajnë e institucione shtetërore e bashkisë Gjirokastër edhe aktereve tjerë që janë dashamirë të këti sporti. I am talking about organization here is like in Europe. Nuk është hera e parë që vi në Shqipëri. Kjo do të thotë se Shqipëria më pëlqen. Unë kam rreth 45 vite që jam përkushtuar pilotimit të këtyre aeroplanëve. Sot kemi ardhur këtu nga disa vende. Gjirokastra nga qielli duket fantastike. Kemi ndërmend që në vazhdim, në bashkëpunim edhe me kolegët nga vendet të tjera dhe bashkinë e qytetit tuaj, Gjirokastra të jetë një nga pikat e itinerarëve tanë. Weather condition and mountain and very nice natural here. Gjirokastra tashmë nuk do të shijohet nga turistët vetëm duke shkelur kaldrëmet e gurta, por e gjithë mozaiku dhe diversiteti natyror e historik i këtij qyteti shekullor do të mund të shkelet edhe nga ajri. Përfunduam këtu të nderuar shikues, ishte gjithçka e përgatitur për këtë ditar informativ në RTS Gjirokastra. Ndahemi bashkë, miru takofshit.